O, erdhi Uncle Sami. Uncle Sami, përshëndetje. Uncle Sami, je mirë se ka ndalë video si kur ishe zanë. O, Uncle Sami. Uncle Sami, shiko pak tregoj një gjë. Dua të tregoj diçka Uncle Sami. Rri këtu. Brenda 20 ditë Uncle Sami, shikoj një çik. Tani me këtë aplikimin e ri që ke hapur Uncle Sami, nisma një çik kontratë mua se këta të tjerë po bëjnë shumë naze. Uncle Sami, shiko pak rekordet e Gucci-t. Tani këta të tjerët po bënin naze se ti po u ofroje nga 200.000 euro, 500.000 euro Uncle Sami. Nisma një çik kontratë mua ta firmosim një kontratën. Shikoja Uncle Sami, jam gati për aplikimin e ri. Vetëm nis kontratën Uncle Sami we can do this. I swear to God it's not fake. Wallah. Uncle Sami minimum 500.000 euro deri 1 milion euro kontratën gati. Edhe nuk të shaj, të respektoj. Oh, man. You think I lost the chance, if only you was to know. Kam një projekt shumë të madh, kam sa projekte very big man. Vetëm sa të shikoni pak projektet e rinj. 50-50, shikoj, shikoj ofertën që po më ofron Uncle Sami, 50-50, let's have it. Nuk dua 50, vetëm 30% jam good. Ok, kush është ky? Nise, nise requestin, po e pranoj. Këta emrin që po më shkruani. Niseni, uh, kam harruar vëlla, nuk e di. Kam shumë vite pa shtyp. Kam harruar komplet. Kam harruar komplet me. Pranoj, ok, po e pranoj unë, hap. I hapa requestet. Kam harruar të ngas biçikletën, vëlla. E di qysh ngitet biçikleta. Po, vëlla, agjëroj, e mbaj Ramazanin.